Angazhimi i të gjithve në rend të par i institucioneve shtetërore është parakusht për një shoqëri gjithpërfshirëse. Kështu u tha në debatin e organizuar nga Forumi për Leadership dhe Diplomaci. Ky debat, i cili ishte në kuadër të projektit Akademia Ngritja e Pjesëmarrjes së Grave Rome, Ashkali dhe Egjiptiane në Qeverisje dhe Ekonomi në Kosovë, u mbajt në hollin e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës. Drejtoresha e Forumit për Leadership dhe Diplomaci, Njom Zaimini, nuk i kurseu fjalët e mira. Ndër të tjera, drejtoresha Emini tha se ka nevojë për përkrahje nga secili për të arritur një shoqëri gjithpërfshirëse. Jo rastësisht sot e kemi titulluar debatin si ta ndërtojmë një shoqëri më gjithpërfshirëse dhe të barabartë, ku përgjegjësi për të arritur këtë detaj kemi të gjithë. Jo sepse kemi tentuar që të ikim përgjegjësisë, por sepse na duhet ndihma e çdo njerëz për të arritur aty ku e kemi synimin final, një shoqëri ku afrohet barazia gjinore, dhe do të arrim të përmbushim barazin si mundësi për të gjithë që të kontribuojmë në Kosovë. Sukseset e mëhershme të Akademisë për Leadership gjatë edicionit të parë, keni qenë dëshmitare dhe ju vajzat të dashura, që shumë shpejt duat ju shof kolege, lidere. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Rode, tha se asnjë shoqëri nuk është e përkryer. Sipas tij, numri i grave të punësuara sot në botë në krahasim me kohën kur ai ishte i ri është rritur dukshëm. Asnjë shoqëri nuk është e përkryer. Gjinia femërore në rinin time ishte më pak e punësuar dhe nuk kishte shumë angazhim. Tashmë është më e përparuar. Një prej çështjeve më të rëndësishme dhe që unë dua të kuptoj gjatë këtij diskutimi është se sa ju përkrahin familja juaj, sa i përket zhvillimit tuaj të mëtutjeshëm. Sipas Ulrika Richardson, koordinatore për zhvillimin e kombeve të bashkuara në Kosovë, fuqia e një shoqërie është diversiteti. Ajo tha se të gjithë duhet të mundohemi për një shoqëri të barabartë, por të parët sipas saj duhet të jenë institucionet shtetërore. Ajo çfarë po bëjmë ne sot tregon se po mundohemi të tregojmë se të gjithë jemi të barabartë. Fuqia e cilës do shoqëri është shumëllojshmëria. Kjo shumëllojshmëri nuk kupton kulturën dhe përkatësinë etnike dhe është pikërisht kjo, ajo e cila luan një rol të rëndësishëm në shoqërinë që na rrethon. Hamide Hyseni nga Mitrovica u shpreh se duhet të ketë diversitet në një shoqëri ku jetojmë dhe një herë tregoi se ndihet mirë për këto mundësi, të cilat sipas saj janë forma e duhur për vetëdijen e qytetarëve. Në shoqërinë bashkohore ku ne jetojmë, duhet të kemi një diversitet dhe një llojshmëri. Pra, shoqëria jonë duhet të përbëhet jo vetëm nga një komunitet apo vetëm nga një nacionalitet, mirëpo ajo duhet me qenë e kulturave të ndryshme dhe traditave të ndryshme. Mbështetja familjare nuk ju mungon asnjëherë, kështu u shpreh dhe Arjeta Shala nga komuniteti Ashkali. Mundësi e mirë nga ana juve, domethënë që është ky leadership, domethënë për rritjen e pjesëmarrëve së grave të komunitetit Rama Shkali dhe Egjipian. Ky leadership u cilësua si një mundësi e mirë, nga se dëshmon për kushtimin dhe interesimin për përmirësimin e pozitës së vajzave dhe grave të të gjitha komuniteteve në Kosovë, duke ofruar bashkëpunim dhe promovim në pjesëmarrje në vendimarrje. Se atë përkrahin ty.